Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Ndërruar miq, jemi bashkë edhe ditën e sotme, mirë se ju gjej. Është e mërkurë data 23 qershor 2021, si çdo ditë transmetoj drejt për drejt nga e hëna në të shtunë prej orës 7 deri në orën 9, emisioni i përditshëm ora juaj në pjesë parë, pasurën e shtypit dhe mbas komunikimin ton të përditshëm. Përmes telefonatave dhe jo vetëm, do të çojmë gazetat ku ajo ka titull kryesor për sot, një Europë për çfarë? E pazonja të hap negociatat. Pse duhet vuajë Shqipëria? Sepse Bullgaria dhe Maqedonia kanë sherrë me njëra tjetrën, pse duhet qeveria shqiptare të zhgënjehet me Europën dhe të marr udhët e saj në kërkim të një jete më të mirë, vetëm se shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, për hir të pazareve dhe inateve mes tyre, i shkarkojnë inatet mbi Ballkanin Perëndimor. Plotë gjeni këtë shkrim kryesor në faqen 3. Gjermania e zhgënjur pse sherrët bullgaro-maqedonase pengojnë Shqipërinë për negociatat. Në faqen 4, më të edhe të lexoni, ambasadori amerikane, 30 vite nga vizita ish sekretarit amerikan Baker, Kim mbështetja shteteve të bashkuara të Amerikës, e njëjt. Në faqen 6 e qenit plot, analiza raporti i KIE për 25 prillin, Krasniqi, zgjedhjet larg masakrës zgjedhore që pretendon opozita, në faqen 7, në kryetari i LSI-s Vasili me pamjet, e reja të dëvenshme për vrasjen e këtë djalë rashës, provohet krimi dhe fshehja e tij. Sezoni veror, presidenti Meta fillon volejbolin buzdetit. Në faqen 8, i sekretari përgjithshëm i PD-s Ristani, Basha Potallet, po i sjell demokratët në Tiranë mes korrikut për të hequr nishanin. Në faqen 2, konferenca e parë ndërqeveritare ngec edhe Shqipëria, Bullgaria vendos veton, jo çeljes së negociatave me Maqedoninë e Veriut, në faqen 4, raporti për zgjedhjet Alibeje e Këshillit Evropës pohoi se 25 prill ishte një proces që s'ka asnjë lidhje me demokracinë. Në faqen 5, ish-ministri i jashtëm Lidhmir Bushati, çelja e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut po kthehet në çështje morale për Bashkimin Evropian. Deputeti PS Servin Bushati përgjigjet PD-s pa rregullsitë evidentuara nga KIE nuk kishin të bënin me Partinë Socialiste. Në faqen 4, kryetari i Bashkisë së Athinës Kostas Bakojanis, jam shumë i befasuar nga puna e mirë në Velihet. Lufta ndaj COVID-19, kryeministri Rama, 900.000 vaksinime anti-COVID, keni dhe speciale Euro 2020, në faqen 14 dhe 15. Ndërkohë do të vijmë me gazetën shqiptare. Bulgaria i vë veton Maqedonisë, BE-s nis negociatat me Shqipërinë. Integrimi Evropian mbetet peng i bllokimit të Sofjes. Ministri gjerman mos pengoni Shqipërinë. Ka e shqyrton raportin Roth, ju lutem hapni negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Veto zvendës ministri Bulgarisë vlerësojmë arritjet e Shqipërisë. Në faqen 3. Mjekja shqiptare në Gjermani friksohemi valës së katërt. Vaksina mbron edhe nga mutacioni COVID-19, fleta Aurora Dollenberg. Ja kur do të themi se kemi mposhtur pandemin sa duhet incidenca. Në faqen 10 dhe 11. Ishte përdjekur lista e re me emrat e 4250 përfituesve. Në faqen 17. Raporti KIE konfirmon masakrën e 25 prillit. Po do qeveritarët abuzuan me pushtetin. Ndresi e reo në më ankimoj vendimin për Elisabeta Imerajn, i urikim koha për guxim dhe integritet. Rëfimi së bijës gruan e gjetat varur në kuzhin u vetë vra familjarë dhe viktimës në Maliq, akuza bashkëshortit plot e gjeni në faqen 7. Ambasadori Kinës Zhou Ding, nuk ndalojmë përpjekjet pas 100 vitesh, nuk harroj misionin e qeverisjes për popullin, në faqen 19, ky shkrim për mbyllës i gazetës shqiptare, ndërka që ndalemi tek e përdiqmja Telegraf. Shqipëria me varfra në paga, por më e shtrenda me çmimet Eurostat, Shqipëria ka niveli më të ullët të ardhurave për frym në Europë,
ndërkohë që ka çmimet më të larta vendyn edhe pse ka pagat dhe pensionet më qesharake. Çmimet e ushqimeve janë më të shtrenjta në Europë së bashku me veshjet, tarifat e transportit, komunikimit, telefonisë celulare, ujit dhe energjisë. I vetmi sektor që është i lirë janë hotelet. Në faqen 7 e gjenit plot. Këgjësë sot miraton shpërndarjen e mandateve, ja kush janë deputetët që do të përfaqësojnë shqiptarët në kuvendin e ri, projekt vendimi për 140 mandate të ndara në 12 qarqe dhe emra sipas partive që përfaqësojnë. Faqen 10. Bashkimi Evropian, Ministria e Jashtme e Portugalisë nuk ka datë për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në faqen 3, trafiku nga Kolumbia, Kristaqin, nën maskën e importit, trafikon të drogë, ja si bosi, si la bosi i vajt palmos, 200 kg kokain në derë, në Dimitrit, në faqen 4. Qytetarët të terrorizuar nga krimi, klandestinët lëvizin lirshëm në armatosur, oficeri vjedh leket e sekuestruara, pronari hoteli dhunon turistët, në faqen 15. Asambleja Kies, as mish, as peshk, raportit hajtohet blerje e votave në zgjedhjet e 25 prillit, zyrtarët abuzuan me pushtetin, financat publike dhe shkelën rënd të drejta dhe lirit e njeriut me patronazhistët. Kishte presion të administratës publike për të votuar partinë pushtet, ndryshime në kodin zgjedhor, u bëndë njashme dhe në kundështim me praktikat e mirat Venecias. Në faqen 3, korupcioni dhe nepotizmi prangoset prokurorit që fshehu pronën, por lihet i lirë biznesmeni që e vodhi, pas prokurorit Hasas, pak të prangos Luan Lekën për grabitin e 21 hektar tokë në Kakome. Në faqen 6, ambasada Gjermane, studimet e larta në Gjermani, në shkollat Gjermane, bursat nërkomtare e parlamentit në 2022, ja si realizohet aplikacioni për konkurimin, dokumentet, kriteret dhe avati deri në 31 korrik. Starton UR Credins 3, Banka Credis lançon për të drejtin vit programin UR Credins 3, një mundësi fantastike për çdo student të sapo diplomuar. Opinion dhe koment, mesazhi i Baker aktualet e sot, pas 30 vitesh nga Lesbi Bela, ish drejtori VOA-s për Euroazin dhe artikulli përmbyllës, Ogur Izi për pluralizmin nga Kastrioti Islami në faqen 11. Gazeta Liberale ka shkrim kryesor për sot, s'ka negociata, entuziasmi i post holandeze nuk zjati shumë pasi Bulgaria vuri veton për mosheljen e negociatave me dy kandidatët e Ballkanit, edhe pse ka vlerësuar për parimin e Shqipërisë dhe ka pohuar mbështetje për caktimin e një datët, konferences së parë ndërqeveritare nuk ka ndryshuar qëndrim për Maqedoninë e Veriut. Vendimi që të dy vendet vijojnë bashkë procesin solli penalizimin e të dyjave. Në faqen 23 vjen ky shkrim kryesor. Raporti i Kies shqetësues se blerja e votave, Asambleja Parlamentare e Kies ka publikuar raportin e saj për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Në faqen 5, raportin arendit mes të kyqinjve Banka Botërore dhe Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim, Shqipëria e dyta në botë për rryshfet, në faqen 4. Reagimi ambasadores, ONM ankimoi vendimin Polimera në jurikim, koha të tregojmë guxim dhe integritet. Në faqen 5, editorial lufta e ftohtë Perëndim Kin, gjëja e fundit që i duhet këtij shekulli. Nga Joshka Fisher, në faqen 7 dhe shkrimi përmbyllës koment nga Piro Prifti, kujdesi ndaj pacientit në spitalet publike jashtë standardeve. Shohim mapën e raportit zgjedhjet e 25 prillit, Këshilli i Evropës, shqetësim, shilblerja e votës. Raporterët e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës kanë vlerësuar procesin e votimit si të qetë, por ngren shqetësime për përfitimet nga funksionet publike në fushat, patronazhistët dhe fenomenin e shqiblerjes së votës. Delegacioni i Asamblesë bën të qartë se i dënon fuqimisht këto praktika dhe mbëthirje për dhënien fund të parregullsive. Në faqen 3 e gjeni plot. Shqipëria digjet nga vetoja e Bullgarisë për Maqedoninë. Negociata tryeza ndërqeveritare mes vendit tonë dhe Bashkimit Evropian nuk arriti të marrë një datë zyrtare
nga Këshilli Evropian, edhe pse u dhan sinjale pozitive nga zyrtarët evropian për këtë hap të ri. Opinion nga Klodian Tomori, biznesi gjysmë miliard euro i rryshvetit në faqen 7. Deklarata Vučić, Serbis nuk i duhet konflikti i ngrirë me Kosovën, në faqen 14. Koment nga Gendi Çela, përputhem për të dytën dhe të fundit herë. Reforma në drejtësive tinguj munguar i se Beta Imeraj të rikthehet në çështje ndërkombëtare, në faqen 2. Ekonomia Shqipëria, të ardhurat më të ulta dhe çmimet më të larta në rajon, ide rivaliteti koncerti i pakapshëm i fuqive, intervista mund të ketë një teori të gjithshkas, ndikimi si e ndryshojnë pandemit rrjedhën e historisë, në faqen 9 dhe 11. Ndërkohë shohim standardin, lajmi kryesor për sot, vettingu i Elisabeta Imerajt. Rëzimi ONM-s nga KPK zemron ndërkombëtarët, krisja e parë serioze mes Shtetet Bashkuara të Amerikës e Bashkimit Evropian dhe palës shqiptare të drejtësisë së re. Pra pas skenat e debatit, ankimi i ONM-s për drejtuesen e prokurorisë së Tiranës, Kim, tregoni guxim dhe integritet në dhënien e drejtësisë së re ka mbështesin ONM-n. Në faqen 23. Brukseli na thot sërish jo. BE nuk hap negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, nuk ka datë për konferencën e parë ndërqeveritarët, plotë gjeni në faqen 4. Shifrat e Eurostat, Shqipëria me të ardhurat më të ulta, por më shtrenta në rajon, çmimet afrohen me ato të Europës. Redaksionale, Dërmiu dhe Kasapana Turistike, qëndrimet në Parlamentin Shqiptar për çështjen e Kosovës janë këto dy shkrime që vinë në faqen 13, 14 e 15. Banka Botërore dhe Bersh pas Zambjes, të dytët në botë për rryshvet, si u rrit korrupsioni në nivele tronditëse në 8 vite. Partia Demokratike abuzuan me pushtetin, raporti i KIE-s për zgjedhjet e 25 prillit, shqetësuese blerja e votave u përdor administrata shtetërore. Shkoi 549 milion lek, KPK anulon tenderin e bashkisë për pastrimin e Tiranës, u pranua oferta më shtrenjtë, në faqen 8. Kasërish Vonesa, Greqia heq kufizimet e hyrjes për udhëtarës shqiptar, kriteret që kërkohen në kufi, në faqen 6. Presidenti Meta vlerëson me titullin mjeshtri i madh i futbollistët e shquar të Tiranës, shkrim përmbyllës që vjen në faqen 6. Shohim të radhës dhe të fundit, Gazeta Rilindja Demokratike. Lajmi kryesor për sot, BE refuzoi regjimin drejt izolimit. Banka Botërore, Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Jeni në dy vendet më të korruptuara në botë dhe artikulli përmbyllës kjo rrezon masakrën elektorale, terrori i bandave ndaj qytetarëve, madje edhe ndaj një ambasadori. Raporti i misionit Asamblesë Parlamentare të KE-s evidenton të gjithë elementët që tregojnë se 25 prilli ka qenë një masakër zgjedhore. Mirë, këto ishin titujt e gazetave që kishin bëritur redaksin tonë deri në këtë orë të parë të mëngjesit. Ne kthehemi në studio dhe do vijmë programin me telefonatat dhe bashkëbisedimin tonë të përditshëm me ju përmes dy numrave telefoni që do të afishohen tani më edhe në të djathtë ekraneve tuaja, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Kjo është pjesa e parë e programit, ora 7:14 minuta, duke filluar nga ky moment deri në orën 8:55 do të qëndrojmë në komunikim me ju. Nëse keni të pamundur ose pra për shumë arsye për të telefonuar në studio, ju mund të lidheni me ne përmes rrjeteve sociale, ashtu si kundër bëni çdo ditë për të na shkruar apo dërguar materiale që ju mendoni se janë
të vlefshme. Telefonata e parë për sot, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes, për emisionin. Faleminderit, mirë se erdha. Përshëndes, respekte. Shumë faleminderit. Po dëgjoja gazetën, domethënë është shumë mirë që i lexove. Mirë se keni marrë vërejtje për... Pse? Pse? A, keni marrë vërejtje si media, ju, media të përgjësi. Se kam konkretisht me... Pse, mo, u ma thuaj. Po më bërë përshtyfje dje, ajo, deklarata këtyre. Të huajve, se nuk meren me gjënë, do me thënë, në detaj, ose me gjëra më të rësishme, po meren me një kujtën vetingu, apo se kundështoj. Po ku hynë të media? Po media, tha, nuk e keni, nuk e di, nuk e keni ndjekur. Jo, unë e kam ndjekur, po po them që ku hynë të media që është kritikur. Do me thënë, nuk keni qenë koherent me ecurinë, procesin të tingut të janë. Do në thënë këshurë kuptova unë. Ato do thoja, që kjo është interpretimi juaj, por në fakt ishte ndryshe. A, ishte ftes për median. Urdhëro? Ishte ftes për median. Nëse, në bashkë se kam kuptuar. Ftes, ishte ftes, pra e kupton, do më thënë duke mbajtur një qëndrim publik për këtë, fton edhe median që të bëjë transparent, po pastaj nuk është nevoja për të ftuar. Kam përshtypjen, ëh, sepse po pra media ka bërë punën, domethënë. Jo, edhe një herë. Ky është misioni ndaj edhe po megjithatë unë nuk pash gjë të keqe si personalisht, ju mund ta keni të drejtën tuaj për ta interpretuar ndryshe, s'ka asgjë. Jo, mua më bëri përshtypje kjo, domethënë se nuk merret sa gjëra ka në këtë vend. E kuptova. Mirë, po kur ka diçka tjetër këtu, domethënë se kur i ngacmon në fole, me sa duket, nuk e durojnë dot dhe kthehen për të pickuar, domethënë kështu e shoh unë, nuk e di. Më është, ju jeni të drejtën tuaj patjetër. Me gjithë atë nuk keni parë gjë akoma, prit se... S'keni parë ju? Jo, nuk keni parë ju, dhe më thënë, nuk kemi parë akoma gjë... A, shtu, po, për, më thua s'kemi parë me më, sësa me në, se duke sikur na i atribove ne. Jo, më vjen kesh, nuk kam absolutisht asë, nuk kam... Që mos këtë kesh kuptime, pra da i tha. Mirë, të përshëndes dhe falemderit. Gjithë mirat, falemderit. Gjithë mirat. Alo, përshëndetje, telefonata tjetër? E kemi? Jo. Mirë, në presim pak momente. Në 04-2344-720 dhe 069-600-724, kjo është pjesa e parë e misionit, ora 7-18 minuta, kemi gjithë kohë televizive në dispozicion. Ta më një sigur ishte 3 orë, për shumë, dhe? Më shkuron dikush. Po mirë. E bëjmë edhe 3 orë. Kemi? Ka në linja prap. Dakord. Ndoshta. Ka pasur ndeshje mbrëmë, po jo? E pra. Me shumë mundësi. Mirë, ne jemi në pritje gjithsesi në 04-2344-720 në 069-600-7024 7-18 mund shkruani edhe në rrjetet sociale në faqen e emisionit ora juaj, por edhe në Facebook-un tim. Për çdo problematik që ju keni apo çdo denoncim që kërkoni ta bëni publik, ne si çdo ditë për vitesh tani më jemi në transmetim të përditshëm. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Po. Por edesha të plisin e tik me juve personalisht. Po më thuaj, personalisht po flasë. Ore, ka marrë një kredi para 8 vjetë është vaj, ja flas nga Blora. Po. Edhe, që kanë bërë ta? Më nuk më gjenë certifikatën e shpisë. Vetët e zyre përmarimit, vetët e këtore, nuk e gjenë vaj. Nuk e dëgjoj telefonus? Shë larguar? Më dëgjoni? Po, tani po. Po pra, ka marrë një kredi. Po pra, po, po certifikatën e pronësisë e ke ti. Po jo, re, më mbajtën ata në kohë që mora kredi. Ska lidhje. Nuk mbajtë certifikatën e pronësisë, zotë. Po më vjen keq për atë 7 vjetës, po të jam unë, e shleva dhe kredi, kysh. Po ta një kohë ke certifikatën e pronësisë? Unë e lasë në bankë, pasi bëjnë një kredi e keqë, e mori zyre për marimit. Zyre për marimit, le kujdova lekët, vetët e zyre për nuk gjendën.
Shikoni tani, unë nuk e di që funksionon, jo nuk e di, po nuk funksionon kështu, pra certifikatën e pronësisë e mbani ju, i ndërruar. Ka lidhje, unë po ta them ka lidhje, se isha vetë. Po dhe unë e kam vetë më buri dhe, dhe nuk ka lidhje po them. Certifikatën e pronësisë nuk ta mban banka, i dashur. Në bank ti çon një certifikat tjetër, e cila mban në ngarkim kolateralin që ke lënë ti dhe mban të ngarkuar në llogarin tënde dhe në llogarinë e bankës. Dhe certifikata pronësisë. Jo, kanë dorëzuar vetëm dorën time. Po për çfarë dorëzove, se nuk është procedurë që dorëzohet. Po pra për të marrë kredin, bllokuan hyrje ku gjur si ka qenë rregull i para para. Ke çuar originalin? Po originalin, po nuk gjendet. Si nuk gjendet? Nuk e ka banka tani. Nuk e ka banka. Banka më jep një letër që ke shlyer detyrimin dhe është SRPP-ja. Vetëm po, SRPP-ja nuk gjendet. Te SRPP-ja certifikata ndërkohë që ta kanë mbajtur për bllokim banka. Më duket pa lidhje, megjithatë më jep një numër telefoni. Një sekond. Mirë vaj. Do më japësh numër telefoni apo do e mbyllësh? Alo. Po më dëgjon apo jo? Pra originalin, originalin. Do më japësh një numër telefoni se atë bisedë. Po pra ja ky është 069. Po. Po. 21. Po. 26. Po. 745. 745. Okej, faleminderit. Në gjithë të mirat, kemi telefon tjetër? Mirëmëngjesi. Okej. Nuk ka pritur shumë gjatë. Alo, përshëndetje. Bëleni pak zërin televizorit, ju lutem, alo. Alo? Alo, përshëndetje. Bëleni pak zërin televizorit. Bo, bo. Okej. Nuk e di, do më thëmë. Është... Do të na sugjeron në një mënyrë si mund t'ju themi që ta ulin zërin televizor, përveç kësaj domosht. S'ka tjetër apo? Okej. Okay. Mund ta bëj atje? Po kam më shumë audiencë këtu them. Ose do bëj atë të drurit këtu? Një tip. Yes. Po tani po, alo, mirëmëngjesi. Lasim pak me Klodin, më kam një problem. Po, bashkim. Po Klodi. Urdhoni. Mirëmëngjesi. Flisni, po ulen i zërin televizorit, ju lutem. Dhe jam e qytetari nga Durrës, po nga fshatë të Avër, për ujtën që të mora para javës, pa ta marrë vjetë, shkoj për ditë ujësia se asë i gjoska. E dim, e kemi për qëtë problemin dhe ashtonë që po punohet për ta reguluar. E mbaj më në rastin tëndë, kemi bërë edhe lidhjet e drejtë për drejtë, mati nga Durrës, pikërish për këtë problem. Asë i gjoska, por ngele për ditë u shkuat tje. Në ashtonë që po punohet dhe të shojmë tani, të presim edhe pak ditë. A, dhe përshëndetje. Përshëndetje dhe nga ana jonë. Shkojmë me telefonat tjetër nëse kemi. Slowly. Ndoshta si janë zhuar për shkak të vapës, tani është freskët. Dhe gjithë sot donim që mos zhuarim. Ishte e pamundur. Mirë, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Telefonata, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesoj. Nga Durrësi ju flasim. Urdhroni. Të që shkoj me marrë një certifikat ke gjene civile. Po. Po, tash nuk na jipen ma këto certifikatat? Po, jipen. Jo. Ajo, thot, jo, tash i thot nuk kam të japen certifikatat, do të marrë shke... Jo, pa tjetër që jipet, sepse ka ndonjë institucion për shëmbu që e kërkon me vull të njom. Certifikatën? Jo, shkollu ka shdu një certifikat për kemp. Një, më dëgjo pak, zoj. Po. Certifikatat për lehtësi meren tek Jelbenia. Po. Me kupton? Por ka institucione që nuk e di sepse, ndo njëherë, e kërkon nga gjendja civile me vull të njom. Dhe pa tjetër që edhe në gjendjen civile lëshohen certifikata. Po, ja, të Po se di, mos ndoshta ka qëndoj një moment, mos ndoshta ke shkuar në orarin që ato do ikin, se kështu janë shumë korrekte, do më thonë, në momentin kur mbaron... Që në mëngjes. A, po, pikërish pra, e kishin pire kafen. Bësha ka, duhet ja u japin, sepse kanë pa tjetër detyrim ligjor. A, shumë falem dhe. Edhe juve. Edhe. Kemi telefonat tjetër? Pse kështu? Jo, s'ka lidhje. Si?
Jo, kështu ndodh. Ka dhe më keq, kështu që. Prandaj tha që nuk besoj ti kjo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Me kë kam më të bëj? Me këtë televizionin ora? Me atë. Ore, kam një problem me këtë vendimin e gjykatës. Ule pak zërin e televizorit, ju lutem. E regjistrimit, objektit palëvishme. Dhe kone asaj të 97-ës u dogjën disa dokumenta dhe më falsifikuan dokumentin. Dokumentin më falsifikuan dhe më kaluan në një bank personi. Me gjitha të resurë hapa një gjyq, bera dhe gjykimin, huasa dhe me bankën që kështë marrë penga të certifikatën e objektit, bera dhe gjyqë dhe në Vlorë, e fitova, si në Vlorë dhe këtu në rrethin e Beratit, linë mua betit e shtimë thonë që do të bjesh kompromis këta të zysh legjistrimit. Mi po nuk e ditë e shi me ke do të bje kompromis. Po mos e keme, mos është me dy pronarë. Zërni, unë i kam fituar me vendim gjukate. Një po të pyës. Një, e dyta, me këta pronarë që unë i luasa bera gjyqet, unë i fitova. Po. Ta shti pronari që unë bera gjyqin ka një vit që i ka vdekur. Vdish, e mori e vete këte, beri e vete klarate në Vlore, të gjitha unë i kam të gjitha këtu me vendim gjukate, sepse në kore sistemi të Lëverogjës, zonia me i kaloi moshë pit, me qërinjë për të larë atë kredinë. Dhe tani qëfar të thonë në kadastrë? Qëfar të thonë kadastrë tani? Dhe janë të gjitha dokumentacionet, me gjitha të unë duhet kur mund të ankojmë të për këta me fjallë që të... Qëfar të thonë? Si mund të zhitë këte problemin e vendimi gjukatë, që ofë që është me latë institucioni, na gjukata, atëre pëse i na janë na turturuan. Qëfar të thonë saktësisht në kadastrë? Zotëri, më gjona për ju? Faktikisht, na ta, do me dhe na viti 1100 si 1100 që bje, më falë, 2014 deri më sot unë e uasa me gjyqe duke baguar dhe avukatrët e kuptova duke hapër dhe të tera. Shiko se jam shumë vonë me kohën televizive, më jep një numër telefonit, lutem. Po, faleminderit, 069 ja një moment 21 21 61 prit po prit të lutem 069 21 apo 41 21 po 61 378 378. Faleminderit për telefonatën. Shkojmë në reklamë. Rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit. Mirëmi këtu në studio në pjesën e dytë të programit. Ora 7:31 minuta përpara se të vazhdojmë komunikimin ndjes me telefonatat. Ne do të flasim sërish për mesazh mjaft të rëndësishëm për sa i përket ujit pishëm. Me Kosovë të Albania jo ofron uj me cilësi të lartë, me sa më shumë mineralet pasuruara në të dhe me më pak parat shpenzuara në çdo ditë dhe në çdo muaj të vitit. Është shumë e rëndësishme për të pasur kujdes, sidomos në çdo periudhë të vitit, por sidomos në këto ditë nxehta në fakt, ku probabiliteti për që uji të ketë më shumë baktere të shtuara është akoma edhe më i lartë se në ditët e tjera. Megjithatë, zgjidhjen e keni vetë në dorë, mos shpenzoni më para për të paguar edhe ujin që vjen i papishëm edhe atë në supermarkete me çmim të lartë dhe që duhet të detyrohet pasaj të konsumoni më shumë se sa një bidon mesatar në ditë dhe për të mos pasur ujë të limituar. Zgjidhja e Kosovt me cilësi të lartë ujit, me garanci të plot, pa diskutim dhe me më shumë se 90 litra të filtruar në 24 orë me vetëm 350 lekë të vjetra në ditë, mjafton që ju të telefononi në 067 20 20 504. Dhe unë nuk mund të ri pa falendëruar përfaqësuesit e kompanisë e Kosovë për mbështetjen që i kanë dhënë një zonje nga qyteti bregdetari Durrësit, të cilën do ta publikojmë edhe në ditët në vazhdim, pasi unë do të shkoj vetë personalisht për të dhënë atë që ka ofruar kompania e Kosovë. Me zemër, faleminderit. Rikthehemi telefonatave. Alo, përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Alo. Uleni pak zërin e televizorit. Do flisni apo jo? Alo. Më dalë nga mirë zërin. Do flisni apo jo? E mbyllim dhe shkojmë me tjetër. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes.
Po doja të flisja pak për këtë orarin e natës. Tamam. Që nuk e kuptojmë. Tani e qënë 11 me 6 apo me 5 mëngjes. Njerëzit ti e di shumë mirë se si gazetar. Flasim si populli ti. Si gazetar, jam gazetar. Njerëzit duan të dalin, duan të dëfrejnë natën, ai që ka leks, po flas unë hallexhiu. Duan të dalin, duan ta nxjerrja 5 lekshet e do deri në 4 mëngjes ta gdhi. A do të themi një gjë? Apo virusi është qarkullim në anator. Do të themi një gjë? Po do më thosh ti mua se unë prandaj mora. Po pra, mos ja u qaj hallin se ploti ke. Po, ore shqyqyr, po mos e diti që po të kapi policia, atë të do t'in e dënone? E di. E, këte do e thosh, a i që, deli jashtë në ator nuk është i dobu. Jashtë në ator deri dhjen a doli Greku u penges. Tani, hej dor Greku, sepse me Maqedoninë e Veriut e ka i natin e, e fut Bulgari. Si bo? Mas nese na del një tjetër. Ne këshu do shkojmë kjo puna jon. E po, për sa ko jemi në varsit të tjerve? Ne, të thash, popli është në rrug, opozita e trastoj popli. Pik mua beti, pa që dej. Ka lidhje fare, nese. Po ka ishë. Oke, okay, mirë, s'ka lidhje për mua, thash mo, jo s'ka lidhje e që thua ti, s'mu duhet mua, unë s'hy në asi nga as opozita, s'ma zhoranca, s'... Për këtë thash që s'ka lidhje. Ajo se s'par flisni është, ka lidhje për ju, apo jo është gjë tjetër, prap edhe ajo s'ka lidhje, por nuk e kisha për këtë kuptim. Shkoj me telefonatën tjetër e kemi. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes Klodi. Po tani ç'të them? Po. Flas në Itali, të bëf të mirë kafeja e parë. Faleminderit. S'mbaroka. Të kam të vestisur dy herë, mendova të marr edhe sot. Desha një përgjigje për atë punë te Ministria e Transporteve, nuk e di, ka marrë gazetarët ndonjë përgjigje apo jo? Po, e kanë marrë një përgjigje, unë kam dhënë të nesërme në ditës fundit kur më ke telefonuar. Ta ngrejtin zërin e televizorit. Jo, mos e ngrejtin televizorin, se po ngrejun zërin tim dhe po afrohem te mikrofoni. Po të thoja këtë që është procedurë e cila për ata që jetojnë jashtë. 488 janë numrat e fundit. E di pra, po më dëgjoj se nuk po thoja për këtë. Është procedurë e cila zgjat pak në kohë për ata të cilët jetojnë jashtë vendit. Më kupton? Dhe ne na shtojnë që për, nuk e di, për çështje javësh ose maksimumi një muaj do të ketë një sqarim për këtë. Po. Dhe nëse, nëse nuk do ketë sqarim, ne sërish do ta përcjellim problemin tuaj. Dakord? Ky është sqarimi që më ka dhënë, unë e kam transmetuar para disa ditësh, por ndoshta nuk më ke ndjekur në program. Qofshi mirë dhe faleminderit. Ditë mbar. Telefonata tjetër? Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Jam një nga Durrësi. Po të më kam marrë të sa herë, e hoqa virusin, po hoqa shumë rëndë, e tani më ka lënë edhe me pasoja. E di? Eh. Ose e marrë me mundë? Po? Më ka lënë me pasoja, nuk e ndjek dot vizitat. Po me teroidit, me veshkat, me anemi, të tëra. Nuk kemi njërë që të drejtojmë spitalit të shtetit, që të nëjbe pa lek, në japi një vizit pa lek, pa lek i lachet. Ku mund të përballojmë ne me privat? Unë jam gjithë me borxhet dënjanje, sa që është me virusin. Edhe tani nuk kemi një farë. Të vemi në shteti, a e thot hajde filanor, këtu të klinikë a jot. Ti e zonja që ri me qëra, ha? Po me qëra, ri, kam thënë që me qëra, ri. E di, po. Dukesh që tani je më mirë, sepse kur kemi folur... E? Kisha pak dyshime nga zëri, them se duke që je pak më mirë tani se kur kemi folur herën e fundit ishit shumë. Po jo, më mirë, ja, po ja vajta dhe di bra vizitën, anemi po mbi dhe floku, e gjithas, me çfarë do ndiqem mund? Nuk e di se si a dilni ju zonjë, nuk e di këtë domethënë. A ka shtet apo s'ka shtet, viran shteti. Mos kërkoj një llogari, të kërkoj një llogari mjekëve. Ku janë? O privat o shtet? Vetët dhe shtetë e thot, hajde në filanorat, ati 20-50 mili një vizit. Po, logarit i lachet, të merë. Ne 100 mili, atë paguem qëranat, thamat, vizitojemi. Më mirë, të këshim dhejur, do këshim shpëtuar se sa kështu laj. Ne kuptoj. Aj, mirë pashim. Mirë të gjoshim, zonjë, falimderit për telefonatën. Shkoj me tjetërën, alo, për shëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes.
Flisni, alo. Ju dëgjoj, flisni. Shodi. Po. Dëgjo. Udhroni. Unë flas nga Fieri. Mm-hmm. Vati ime shoqë vizituat e mjekja e... Më dëgjon? Të dëgjoj, të dëgjoj. U vizituat e mjekja e familje, si quat e mjekja e familje së ti, datë të 18. Dhe ajo i dha një shkres, ki të vesh vizitosh në atë spitala, ku vesh e atje, vati i gruja atje për të vizituar, i tha, o, po ti e ke datën 13 korrik. Ma, presë së mundi, me ajo tensioni 20. Më kupton? Po, po. Ja kuptoj. Po çfarë problemi ka? Çfarë problemi shëndetësor? Jo, kjo është problem që ne gazetar këtu rrit ta verifikoj këtë punë. Çfarë problemi shëndetësor ka zonja? Por do? Çfarë problemi shëndetësor ka zonja? Po të shikojmë më ti burrin ato vizitorë të mjekë e familjes datën 18 ajo do kontrollohesh te klinika e Fierit në datën 20 e ashtu më fal, datën 13 korrik. Po çmundja? Edhe një pyetje, çfarë problemi shëndetësor ka zonja? Por do? Çfarë problemi shëndetësor ka zonja? Gruaja është me tension. Ja kuptoj. Okej. Okay. Faleminderit për telefonatën. Të shkuara, shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Çfarë jeni mirë? Mirëmëngjes. Jam një dëgjues nga Durrës. Urdhëroni. Shavi Rrokos deri lart. Të tash edhe një ditë nga vetëm të problemin e kohën e vaditjes, kohën e vaditjes. Po. Këto shtetit dhe me bova ditën duket një anarë, se për këtë sezon gjithu akoma së ardha së njështë të vazhdojnë. Janari është parashikuar i thatë, kështu që... Do ju duhet edhe në atë kohë se është parashikuar i thatë janari. Po, ndodh për erë e di problemi, se kam folur me gazetarin. Për interesat e vetë të shteti, vjen edhe i shtem të lokalet, jo. Që neve në vishin kra për sezonin verojt. Njerëzit punëson, turisët arkëton, aj po i bënë kokë, se së mundilete nga shtatori dhe tori me boshemin, po e bënë të shtim në fillimin e sezonit. Po, e kuptova. Mirë, shumë faleminderit ditë mbarë, faleminderit që telefonuat, shkoj me tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Po, urdhoni. Me Klodi plasë? Po, po, bashkë jemi. Falemderit. Juve. Jam interesuar se ke mundësi, se mundesh. Po? Pasi nga vdekë dhëndri para 2 vitesh, 2019, në ndërë 2019 në Itali. Lutem? Po, po. Edhe arsyja nuk dhjetë për 18 ditë ka vdekaj. Si arsyja dhe më nështë kurur në spitalin e Ostonit. E ka ajo prefektura Brinde, si në duket. Edhe kam fut avokat për pospova jetë për avokatin së përgjigje të si të veprojës, më një mjerë në një, më sëgjërën një shkatë. I ke dhëmë para avokatit? Jo. Ndro avokat? He? Ndro avokat? Po, a i thot do të ashqyrtoj me po bënë dy vite satë. Kjo është në dorën tuaj interuar. Është tjetër gjë nëse ti e ke paguar një avokat dhe të shmanget, dhe përveç gjyqit pasaj për ti marrë lekës ke rrugë tjetër. Në momentin që dikush prej 2 vitesh të thot po sot po nesër po do të shqyrtojmë, po shkote tjetër avokati i nderuar. Edhe më vjen çudi pse e ke zgjatur kaq shumë, ndërkohë që nuk e ke paguar ende. Po s'm ka kërkuar njëri, doan. Po jo, jo shumë që s'ka kërkuar. Kupton? Jo shumë që nuk ka kërkuar, por tani 2 vjet me një person që të thot do ta shohim, do ta më rregullojmë dhe kështu me radhë. Se duhet prisi dash, nuk është i vetmi avokat. Merri një tjetër të kaq. Kjo është zgjidhja, më kupton se nuk e detyron dot avokatin, më atë që ke kontaktuar. Po pandemia, jo. Po ndro avokat më është shumë e thjeshtë. Sepse atë tjetri nuk e detyron dot që ta bëj kur e do ti për shembull. Më kupton? As ju as ne. Dhe në këto kushte kontakton një avokat tjetër ose paralajmëroj edhe një herë që nëse nuk bëhet diçka në kohë, unë du të marrë tjetër dhe kaqë. Vetëm kjo është rrugëzitja, zotri. Ashtu.
shumë, ha? Po s'ka tjetër, ja më thua i ti për shumë, si me ndonë? Jo, jo, prane, unë për ashtu të kohat, dështë atë së komunikëm e ju, si e shumë i sinqerë dhe i drejtë për të rejtë. Po kjo është, prandaj të pyeta që fillim që e ke paguar, apo jo, sepse nëse do kishe paguar, kjo ishte pak problem pastaj, sepse... Jo, nuk është paguar, është bon biseda, është nërshku kontrata me ta që të mori përgjindin e vetë. Ka lidhje fare, ndroni avokate dhe uroj që sa më shpejt të dare drejta. Juve faleminderit. Ditë mbar, shkojmë me telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Zëri televizorit, zëri televizorit, të lutem. Alo, ulu. Ule, ule zërin e televizorit, zotëri, të lutem. Përshëndetje. Përshëndetje edhe një herë. Do fisni apo jo? Alo, përshëndetje, urdhoni. Përshëndetje. Po. Gjamuar. Si? Janë bo këta qeveritarët, vetëm dy fjallë këmë për të fulli që ta morën vesh publikisht të donë. Janë bo këta qeveritarët, si të mojt që djath, të djath s'ka qeveritarë. Me mujt kursysh, edhe dheu në hanë, edhe jesin pav, ku të vdesin të hanë kurbat për mi, që s'ka ku me hinë vetë, je prasysh. Edhe dheu në shqiptarët, se shaj ka bo këta Shqipëris, se ka bon këta Shqipëris e popullit Shqiptar, se ka bo as Turk, as Gjerman. Po qëfar i ka bërë për shembull? Këti dy tre... Po duke ka bo se ka bon këta Shqipëris. Po mua më vjeqë lidi për diska. Po si shohen mështate më këta dhet, edhe në Anglije, ku i kanë shua fëmine ata dhe fëmine me ovra, me i sakatue, po, me i masakrue, e me i ngre. Glipse, vazhdoj. Do dalë në rrugë, më duket. Tali, emocionet duhet i ruajnë, pa tjetër. Së është të mirën tuaj. Shkojmë telefonatë e radhës, më gjithë për shëndetje. Alo. Alo, më gjithë. Më gjithë. Më gjithë, urdhroni. Alo, më gjithë. Më gjithë, zotri. Jam një pensionist. Jam një pensionist. U lezërin televizorit, lutem. Dhe... Po. Jam një pensionist. E kam ullur. U lezërin televizorit, zotri, të lutem, se përgjigja erdhi pas një ore, kështu që nuk e ke ullur. Po, pra, e kam ullur, po them. Okej, tani po. E kam ullur, zotri, po nuk të gjojnë telefon. Jo, e mbyllim. Unë e kam bërë her pasere këtë pakt, më thoni që të doni, po në momentin që... unë ju them, unë i zërin televizorit dhe ju akoma nuk e keni ullur, dhe se kuptoj asin herë se që shkjo vetë kënajsi për të gjuar zërin në televizor, ndërko që nga pengon komunikim. Sepse gjithmonë si një alin televizor vjen me vënes. Mirë mëngjes, telefonata tjetër? Kemi? Okej. Okay. 04-2344-720 në 069-600-7024, ora është 7:46 minuta, kjo është pjesa e dytë e programit, kemi edhe dy pjesë të tjera, kështu që kemi kohë në dispozicion në dy numrat e kontaktit, por edhe përmes rrjeteve sociale në çdo moment dhe orë të ditës. Mirëmëngjes, telefonata. Nëse. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Deshëm e fol. Flisni. Ku më falë, unë du me atë? Me kë? Në spike, a ku shë ti? A e Oranjus? Po. A da? Po ti ku shë? A. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Unë jam një pensionist nga Tirana. Po. Desha të thëmë atë dy fjallë për Erion Velin. Nuk kemi politikë në emisioni, dashur. Po jo, desha me thëmë si puno. Ka në gjithë keqë? Jo, nuk ka gjithë keqë, po duke që se ne nuk kemi asë një lojë. Për politikë, është, këtu është për halët e njerëzve, nëse keni ndonjë problem me pensioni, me që si e pensionist, me dritat, me ujin, me shërbimin dhe përdiqme, ne jemi këtu. Po, dakor? Unë pension ma 170.000 lekë, kam punur 32 vjetë. Po, shikon që pas ke një problem. Po.
A mund të them unë një problem për para se të vazhdosh, të lutem? Këto çmimet ka shku sa të the. Tani do të gjoj. Pa. Ule pak zërin televizorit, lutem. Për kam ullë më? Unë s'po t'i gjoj t'i farë, unë vetëm po flasë. Flisni për. Vetëm... Jepi. Ikim, ikim e telefonat tjetër se kështu vonohemi dhe mbasim ritmin. Telefonat tjetër kanë ligë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Jam një specialist në Tirana. Mm-hmm. Edhe kam bërë një... një që testament për shpinë me alën një fëmijë. Bukur. Mirë po, kam dëgjuar që në lozë duhet testament... Po duhet dhurim. Të shumë nuk e ti që të bëjt, ti bëjt të dyra, apo një. Të shumë, kërë në e fort, të shumë, testament e dhurim, akë dhurim. Êshtë në të drejtën tuaj për ta bërë, testament apo akë dhurimi? Ashtë një soj, dhe më të. Si? Ashtë një soj. E vendos të ju them, testamenti është tjetër dhe akti dhurimit është tjetër. Më kupton? Po. Janë dy gjëra, janë dy gjëra të ndryshme. Zgjidhni ju se kë do të bëni, testament apo akt dhurimi. Po kush është më i mirë pra i përshteti për ligjet? Akti i dhurimit, po s'ka lidhje me, të dyja njësoj janë. Akti i dhurimit ja jep që në momentin kur e nënshkruan, testamenti është kur ju largoni nga jeta. Mbas vdekjes, po. Çfarë dimi tan? Po. Testament mbas vdekjes. Këtë doni ju bëni, zotëri. Faleminderit. Efektin e kanë njësoj. Personi që do jetë aty i shkruar në letër, do ta gëzoj pronën sot ose pas disa vitesh. Faleminderit. Faleminderit. Edhe jetë gjatë. Më mirë bëje akt dhurimi se ky testament i duket si. Okej. Okay. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Kemi? Alo, përshëndetje. Alo. Alo, flisni, ju lutem, mirëmëngjes. Alo? Urdhro. Urdhroni ju? Do flisni apo jo? Jo, po flas, po me ka po flas. Kë kërkon? Ne kërkoj gazetarin, gazetën, dhe emisionin. Po, gazeta në telefon. Nuk kemi gazetimi në televizion dhe radio. Flisni. Po televizion. Po. Njësoj është tuaj. Ato titra aty në djathë, si gazet. Po, flisni bashkë, jemi zotri, bëj shaka. Urdhë? Po, urdhoni, flisni se jemi bashkë. Jemi bashkë, mirë. Mirë, unë jam një banorë, tu ke shkëmbi kavajtë. Po. Jam pensionist. Po, ule pak zërin televizorit të lutem, ndërruar. Në ta blokoj komplet televizorit. Më mirë se nuk të duhet. Jam pensionist. Mhm. Të shi ne me shku me mori lekë, nga shkëmbi kavajtë, në duhet, në duhet 2.000 lekë bilet. Urbani, parësie se autobusi urbani i Golemit nuk ju qonë deri në destinacion. Lepat, nuk shkonë ndurë, në mërë 200 lek, plus 400 lek nga plepat të në durë urbani i plepa, i plazit, edhe shko 1.000, për të këtë 2.000, ne nuk kime mësi që këmë mërë milet, në këto shmime në të prala që po bëjnë të urbanat. Ne kuptova, po pra. Ta të kishon, për te. Shumë problem. Nëse mund në ndimoni mje, nëse së mundi, zot i uroj. Edhe juve, faleminderit shumë për telefonatën. Shkoj me tjetërën, ora 7:52 minuta, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Jam një pensionist në Tirana. U kam marrë dhe një dy herë të tjera, më dion? Po, të dëgjoj, po. Unë kam punuar 33 vjetë në industrinë ushtarake prodhim armatimi në Gramsh. Mm-hmm. Dhe me dhe ti e mora, po nuk të mora pra për përgjigjen. Emri? Musa Ibrahimi. Alo? Po, duhet presim për përgjigjen, ndërruar. Musa ende nuk e kemi. Sa po të shqyrtë? Jo, a i ligji u omiratuar me 27 vjetor. Mm-hmm. Dhe për punojësit e industrisë ushtarake për përfitim pensioni suplementar. Kuptova.
uzina e Mjekësit, e kombinatit policarit në Berat, e baterive dhe uzina e Gramshit. Mm. Të qimë vetën e sigurimës shoqërore, thot nuk dim gjodhët. Të presë përgjigje nga drejtoria e përgjithshme dhe të kontaktoj, i dashur. Të lënë numrin e telefonit unë? Po lëre, po duash. 069. Një sekonda, një. Po. 22. Mm-hmm. 71. Mm-hmm. Oto. 69-22, 71-38. Po, 38. Okay, super. Faleminderit për telefonatën, qofshi mirë, shkoj me tjetrën, mirëmëngjesi. Alo? Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjesni. Urdhoni. Desha me bëj një pyetje, flasim Italia. Po. Jemi shumë të kënaqur që më duket se Shqipëri, koronavirus, më duket se është në orët e fundit të përfundimit. Po. Nuk di, vazhdon akoma jo tamponit për rikthimin në Itali? Po, po, deri tani po, në Greqi, në Gjermani, në Itali, po. Është ende në. Kam si dhe sa ajo është në orët e fundit dhe nuk ka asnjë të detektuar pse duhet bërë ajo. Për këtë duan pyetur autoritetet italiane. Hë? Për këtë duan pyetur autoritetet italiane, sa ta kërkojnë. Me fjalë vazhdon akoma. Po. Mirë, faleminderit. Juve faleminderit për telefonatën, shkoj me tjetër, mirëmëngjes. Kemi? Hm? Sigurt. Ok, pra, prodhej thash. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Alo. Mirëmëngjes, zonjë. Lodi. Po. Alo. Po, po. Po flisni, zonjë. Alo. Alo. Flisni, zonjë, ju dëgjoj shumë mirë. Nuk ju dëgjoj, Lodi. Po, urdhoni. Jam ajo nga Dushi. Po. Dhe ju marë për të falenderuar... Ule zërin televizori, zonjë, të lutem. Që ju ankova për plerat dhe edhën i pastruan. Shumë faleminderit. Super. Ju ruaj zoti. Edhe juve. Ta dëgjojmë edhe njërë që u ankova. Ju dëgjoj qatë mirën. Edhe ju faleminderit shumë për telefonatën. Më vjen mirë që ka pasur reagim pas denoncimit. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Po. Desha t'ju pyes. Po. Unë kam punuar në kooperativ bujqësore. Po. A ka mundësi që të dalë në pension para kohshëm në ato vite pune që kam unë? Në ish kooperativat jo. Ish kooperativat jo. Jam profesione specifika ato të cilat jam për pension të... para kosh. Faleminderit. Juve faleminderit. Për telefonatën, nëse kemi edhe një të fundit për këtë pjesë e mirëpresim, kemi? Mirëmëngjes. Okej, nuk kemi. Me sa duket, po mirë, shkojmë në publicitet dhe rikthehemi pas pak në pjesën e tretë të emisionit. Jemi i rikthyer në studio në pjesën e tretë programit, ora 8:04, 2344, 720 dhe 069-600-7024, janë dy numrat e telefonit, në të përditshëm tani më, presim telefonat, alo, përshëndetje. Me Klodin, po me Klodin desha tive. Përshëndetje, përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni, zonjë. Klodi? Po. Jam një zonjë vjetër në mosh. Banoj këtu në Tiranë. Nga zori nuk dukesh. Gjithë si mora për të shqetsuar. Për të dhe më shumë një sjarim për një zotri që foli 2-3 herë para këtyre në lidhje me testamentin, po, dhe aktin e dhurimit, po, të shpisë më duket e kishtaj. Që si ka? Nuk ka rëndësi. Atëre ka një dalim ndërmjet këtyre dy veprimeve, jo, që bëhen ke noteri. Një sekund, se ndoshta unë nuk e shkuptova. Me aktin e vurimit, po, pra po. Personi, që minutën që firmon, bëhet pron e ati që ja dhuron, dhe nuk ka asnjë lloj të drejte. Mm. Kurse testamenti, ju ja fatë, po desha që ta, po, pra, ta seksoni. E kuptova, po. Kurse me testamentin është deri në momentin kur nuk jeton dhe e trashgon, po, ja thashka, a i apo jo? Që duhet të trashgoj. Ja thash këta apo jo?
Po pra e sakt, okay. Nuk jeni shumë i sakt dhe ju admiroj, jam djekse e rregullt e juaja. Faleminderit. Më hap një horizontin dhe mua plakës. Dhe po. Në jetë ka ndodhur dhe japin këto televizorët këto problemet që ndodhin në familje. Patjetër. Me rastin e firmosjes së aktit të dhurimit, fëmijët, përgjithsisht djemt, i nxjerrin në rrugë prindrit. Më kupton? Po, dhe ata humbin çdo të drejtë mbi atë pronën e tyre. Po thash për shkak të mbas vdekjes me testament ata shkon vërtet ai personi që do të thonë kjo është ju e fatë, po ai zotria duhet ta ketë të qartë me fjalë që të ruaj veten. Po sepse po do të ndodhin shumë gjëra tash ti. E di po as kush që është prind nuk e mendon këtë ndaj edhe po pra prandaj se ka diferencë. Akti i dhurimit është i pakthyeshëm, më fal se harrova të them më kryesore. Akti i dhurimit është i pakthyeshëm. Po. Kurse testamenti mund të ndrojë, mund t'ia heq atij personit jo të denjë dhe mund t'ia bëjë akt dhurimi një fëmijës tjetër ose kështu. Faleminderit që më dëgjove. Faleminderit juve për qetësin, durimin. Dhe që jenë një njeri i formuar dhe u habita ku ndëgjova dia par dje që ishe haqiri. Të uroj gjithë mirat. Faleminderit. Familjes të gjithë. Faleminderit. Gjithë mirat. Juve, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Po, urdhroni zonjë. Alo, Klodi. Përshëndetje. Ju jene? Po, neve jemi. Klodi jene? Po. Jam nga Durrësi. Po. Jam nga Durrësi, Klodi. Flisni një zonjë, po ule një zonjë në televizori, sepse dëgjoni veten dy herë, pastaj dhe gjërat mi përsërisni. Ule një zonjë në televizori. Ana? Po, urdhon. Se të putën në linjë, lutëm. Po, ta një po presë që të dalësh nga linjët, japim tjetër mundësi se jeni në linjë. Po, flisni. Klodi, unë jam një pensioniste. Po. Po se ngjoj fare. O zonjë, uleni zërin e televizorit se do ngatroheni. Uleni fare. Atëherë flis. Po flisni atëherë se si do mund të dëgjosh mua kur unë nuk flas dhe flisni ju. Un Klodi ne të do shoh, mirë. Un më ka dek burri, kam 2 vjet që ka dek burri. Po. Dhe nuk marr as lek ushqimi, as lek dritës, as ti gjë. Çfarë moshe keni ju? Un jam 74 vjeçë. Keni pension. Keni pension, zonjë? Kam 130.000 lekë pension. Po, kontrata e dritave në emër të kujt është? Unë? Kontrata e energjisë elektrike në emër të kujt është? E kam në emrin e burrit gjitha, se ka tek shuaj shumë shpejt. Pra, me kë jetoni ju? Vetëm. Të ardhurat i keni vetëm nga pensioni? Unë? Të ardhurat i keni vetëm nga pensioni? Kam të mia, po, pension që kam unë 130.000 lekë, po, pra, jetoj. Vetëm nga pensioni, vetëm me pensionin jetoni. Po. Okej, okay, ndroni emrin e kontratës energjisë elektrike dhe aplikoni për kompensim. Po, ato thonë që duhet hapur gjysat. Kush? Që të ndash pasurinë. Që lidhje ka me pasurinë? Me kam unë, kam unë si të bëj këtë punë, unë duhet të ndaj që të marrë të lekën të kojnë qukë. Zonjë, shkoni të KSHE-ja, aplikoni për ndryshimin e emrit kontratës energjisë elektrike. Te OSHE-ja. Po për kam shku ke OSHE-ja, po atos. Si. Nuk e qajnë kokën të arëmi në nështë. Jo, zonjo. Dhe fjallë thot aty dhe hajtë. Po shkoni, boni kërkesën që doni të kaloni në emrin tuaj kontratë energjisë elektrike, më pas plotësojnë dhe kushtet e tjera që një ndërto është të ardhur aty vetëm nga pensioni dhe përfitoni kompensimin e energjisë elektrike. Mirëmëngjes, telefonata tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Klodi, ju kam marrë dhe 2 herë të tjera. Po. Jam një ish ushtarak. Për pensionin kam muaj 5. Më thatë javën e parë që këtë javë mund të kthej përgjigje. Kush jeni ju? Ke kthyer në përgjigje dhe kush jeni ju? Kemi dëgjuar. Kush jeni? Abedin Sherif Pino. Këtë na Korçë flas. Si kishit problemin ju zoti Abedin? Po kam bërë dokumentat e pensionit. Edhe priten të rinë dokumentat nga drejtori i përgjithshme policisë në sigurimin shoqëror. Jam interesuar vazhdimisht këtu, më shtën që s'na kanë ardhur akoma, se bëhet verifikimi atje për vitet për këto problemet e tjera, dhe ata i dërgojnë, pastaj këta bëjnë llogaritit. Mi po s'kem në një numër kontakti me
drejtorin e policisë që të komunikojë. Unë të thashë do t'a jap përgjigjen, po ende nuk e paska, me thënë të drejtën. Që në muajt, në fillim të muajt mars. E di. Më jep një numër telefoni që mos të li çdo ditë në ekran. Ja, kam dhënë një numër. Ma ke dhënë, më thuaj tre shifrat e fundit që ta kujtoj dhe ta sjell më këtej në listë. 527 në fund. 527? A Bedini, po, e kam. Po, ai është. E kam, do të kontaktoj unë, mos u lodh. Faleminderit. Edhe juve. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Mëngjes. Po. Jam gjyëtare nga Kamza. Po. Edhe që tati tjerë kemi një ankesë për këto vaksinat që banë këtu në Kamës. Jemi ka 7-10 që s'kim varla vaksinat. Gje, dhe ditë tjera, tonë që shkoj e bojë ati këshe e shi Skëndërbej. Po, që mund të shkoj ku punojësit në tonit të ty. Edhe kishën në navun rrallë me bo vaksinën, edhe kishët e vaksina. Kur u tek atyre në thanë shkoni këshe e shi Skëndërbej e bani. Ku mund të shkoj një 7-10 vjeqar, në gjithë këtë vatë, këshe e shi të bekur, punojësit janë aty, vaksina ka aty. Që talën e banorët, mund të qesh në nga zetarë që të avertë të e këtë punë. Zonjë, pa aty nuk bën vaksina, po jo? Qendra aty ka kaq shko. Zonjë. Nuk bën vaksinat aty. Ku banon ju? Të pekët atyre, i dhe në rralë, dhe tashi, mushet, më jam mërë një telefonat që shkoj bënjë atje në këshjesi Shkëndërbej. Zonjë, ju ku banon edhe njërë, se nuk e të gjopë? Në Kamës. Po, vaksina nuk bëhen aty, apo jo? He? Vaksina nuk bëhen aty, apo jo? Dhe kemi bënjë, të gjitha bo për ditë të vaksinat, jam bo për ditë. Po pse ju thonë ju që bënin Tiran? Po, kur të te këtë përraste, po në shkone e bënjë atje. Po mi të shkone... E shefi që moshe kemi ne, mi hajde pyti, kur të në thonë me moj murën, kur në moj murën... Po pse pra pse, ndoshta s'ka vaksina zonjë dhe do shkone të bënjë të... Po jemi kishte vaksina. Po pse pra pse atyre, se më duket palidhje që të ketë vaksina që thonë shkone i bënjë atje. Ato dokumentat, formularet, edhe atyre mas një ore, ju ullum atë në karikët, të thanë, mori shëndetësia, kaloni atje ke sheshi Skëndërbej. Na e kemi këtu në zonë tonë, këtu jemi po për herë vaksinat. E kuptovam. Nëse ju kanë thonë shkoni e bëni zonë, se. Nuk është edhe. Po patur të mështi, që ne e nga se ta të vërëtoj, që ato rrinë po të aty, vaksina ka, e ju mushit në një talën e që ta shkoni. Po nuk ka lidhje zonë, nuk do ketë vaksina që ju thonë ashtu, sepse nuk bën sens kjo, ketë vaksina dhe t'ju thonë shkoni në Tiranë. Po, ka vaksina, se pandaj na futën rrava aty, zonë rrava, na futën karrikët mrena, okay. Që gjithë mbërën. Ta shofim. Tu jo vazhdimisht tash i vaksinat. E kuptova. Mirë zonë, falenderoj dhe gjithë mira, ditë mbarë. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Shëndetje, zoti Toni. Shëndetje. Ju urojmë për emision. Shumë falenderit. Desha, nuk kam një problem personal, por desha të tem në lidhje me negociatët, diçka të vogël fare. Shqipëria ka hyrë në Evropë gjë në vitin 1990, që kur u hapën dyert e ambasadave, dhe shqiptarët i gjenë në çdo vend të botë. Por, mos fillimi i negociatave, është më tepër politike, për plotësimin e tekave të tyre, detyra, për shembull, Maqedoninë, theu emrin Maqedonia e Veriut. Tani po i kërkojnë që të pranojë se gjuha e tyre vjen prej ardhjes në Bullgaria. Desha të themi diçka tjetër, se nëse mund të thonë, do të thënë Shqipërisë, i kërkojnë ndryshimin e emrit, të thonë Shqipëria e veri perëndimit. Desha nxjerr në pa me fjalë se politika jonë është shumë e dobët dhe e korruptuar. Megjithatë, ty që nga fati jonë, do t'a vuaj. Përshëndetje për emisionin. Gjithë mirë, faleminderit. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Po. Ekspert i pavarur. Kam një ankesë për këtë magnetofonin që çdo muaj e magnetofonin. E bën nga 5000 lekë. Për kë ke ankesë po? Ne çu, vetëm 20000 lekë një mushe. Shkoan kohut e kompania. Më dëgjon? Po të dëgjoj po. Çfarë do nga ne? U thash më mos keni të bëni më falni që bëj një pyetje për këtu, këtë punë magnetofonin. Ç'është kjo magnetofoni? 5000 lekë, 5000 lekë, vetëm 20000 lekë mushja. Magnetofoni? E. Që është kjo? Unë jam këtu në Fjerë. Po. Shtetë në Fjerit. Dhe dhe mbush atje, zdo muaj, ka 5 minutë. Qfar mbush mu, gaz? Për kë e ke ankesën, zotri? Ku të bërë ankesën? Për kë e ke ankesën, se s'po e kuptoj?
A kështë është për modofonin, për mbushin e telefonin që modofonin që eshton zdo muaj nga 5.000 lek. Më vati muaj 20.000 lek një mbushje. Unë e di që tre kompania në Shqipëri, tipo në nëzje 4. Nuk e di se kam idejnë e kësaj kompanije. Nuk e kësë anketën. E këto, po nuk e di, nuk e kam informacionin për këtë kompani që më thua. Mi, po pa të mundësi, bëj një kjo kërkesë modofonit. Kujt? Në qo se kemë mundësi, po pa të mundësi, bëj një kërkesë modofonit. Modofonit. E këto fa. Okej, okay. Faleminderit, shkoj me telefonat. Lodi? Po, mi mëgjes. Mi mëgjes, Lodi. Mi mëgjesi? Jo, si që shëtetja fjallë që s'mu të thua nga bim. Një zonë nga Durrësi u ka marrë dhe para një muaj këshu për punën e një gjyqi që kam në gjukat në rreti Tiranës. Po. Ata e shkjarova, falimderi shkova dhe e shkjarova vetë. Po. Ashe neglizhenca, nuk ka problem. Ta si duhet të them që problemin e dy që kam Klodi. Po, kam thua. Kam të sahatin e ujtë që kam vënd vetë. Ku erda ke pëllati firmës? Aha. Ta si sahati ka pësuar në i krisje, nuk e di që farë. Më falë, dhe kjo faturusa si duket me zje shikon. Para një 2-3 vjetës më bërë një 35.000 lek nese, më u lujta mënë, se unë jam vetëm një pensioniste. Po. Me statusin e pensionistit e vetëme, pa njëri këtu, me pensionin 100.000 lek nese, edhe më bërë gjitha to. Edhe më thot që duhet të paguash dhe vërë sahatin. Atere unë këto i pagova se këto futën sistemet të aplatës dhe një gjobë nga mrapa këta se janë shumë të mrekullusëm. Edhe vajta ke shefja, u sjarova më ta du të bëshme që e mesatë që do bësh këto. Edhe një vërtetim nga kjo e sigurimi shoqëro. Shumje. Edhe na i bjertu dhe i bëra që të tëra nëna, i qova atije dhe më tanë që do t'i qojnë bashkije dhe bashkije do vita vërë pa lekë se je pensionise me status i mese dhe. E prit një muje, 2, 3, 4, s'ka, shkoj prap atje, kjo ka një 2 vjetë ashtje, shkoj prap ke ujqje, që më thotja kemi që bashkis, shkoj ke bashkime, e bashkija thot, jo nuk arë, shkoj atje, jo kemi tu, jo atje nuk arë. Qa ka ndodur të njëzoj? I përpudin ke që nga na eri dhe korona, dhe unë beta, dhe zonja, atë Rusja, nga 2 metrë ujë që unë kam, se unë jam vetë më thashe mre dhe ujë me kanalqe, më ka vënde 14.000 lek, 2 metrë ujë. Ja, 1.500 lek, ja, 2.000, ja, 3.000, pa të tjera, qëfar janë? Nuk e kuptojt kjo që nëna që është kjo mua betë. Pa keni bërë janë kësë të ujësilë, si zojë. Unë duhet paguj ushtë të duan këta. Ta i vëna fërfe, fatura, jo, i gja, jo. Ku banoni, ju zojë? Urdro? Ju ku jetoni? Unë jetoj në Durrës, Mërvirë, jetoj në Durrës, Lagja 7, rrugë Aleksandër Gogaj. Jam afër rajoni policisë. Në Durrës, Lagja 7? Po, rruga Aleksandër Goga. Pallati i firmës Mema. Në je pak, në emri tuaj është kontrata e ujtë? Po, hyri është në emri tim, Klodi. Si ke emri? Valentina Dervishi. E do një adresën e pallati, firma Mema, kaq. Ska gjë, mjeftoj Lagja 7. Po, Aleksandër Goga, Lagja 7. Nuk vit ma bin sahatin, nuk ma dhe sahatin, jo që mua më takon ma vejnë për lekatat bashkis, po, unë s'kam lek bë sahatin, njëri nënës, po, unë byta me afërfesi, jam gjunatë dhe ujë që laj duhet të mbledh. E kuptova. Hasë që në nënë, adiri nënës, të rujtë zotit të isha, da, do në mi telefoni? Nuk ka gjëzoj, vetëm emri më duhet ani që të kjojësim. O, zotit të rujtë isha, da, se vetëm të juve, ti në e zhjetë problemet neve. Zotit të rujtë, falimderit. Falimderit, falimderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo? Po, përshëndetje. Jam një fshatar nga zhjetë një pukës. Urdhroni. Unë kam bërë 3 vjetë u këtri. Po? Kam bërë 3 u këtri në kohë, 3 vjetë u këtri në kohë në ndërhës, maj kërkesën atjetë posta, mu vetëm vinë 10 vjetë. Si mund t'ja bëjnë? Ku mund t'i kërkoj? Te Ministria e Mbrojtjes ke shkuar? Jo, koma, pa gjemë bërë kërkesën, si kam bërë vetëm vinë 10 vjetë. Ku e ke bërë kërkesën? Ullim. Jo, nuk kam shku të Ministria e Mbrojtjes. Ku e ke bërë kërkesën që të erdi, the? Para një jove, kam bërë punë, verë dhe përgjigja të të posta në qeshën. Në cilin institucion e ke bërë? Cilin institucion të soli përgjigjen? Urdo? Nga cilin institucion të erdi përgjigja? Ula e kam të zafit, një rëpat të shtarë, se dhe atjet. E di pra e di.
Edhe njëherë, në cilin institucion e dërgove ti kërkesën që të erdhi përgjigja pastaj? Unë bërë kërkesën, e kam bërë filandot. Po ku, mo ku e ke bërë kërkesën? Ku? Po si të... Ku e ke dërguar kërkesën që bërë në fillim? Që këto në post? Po të ne, këto në kanë adresu, po, bani po një kërkesë. Atër, të... po ku e bërë kërkesën, më indeluar? Ku e bërë? Në cilin institucion? Te posta kam bërë. Te posta. Po, atëre, posta ku e qoj? Posta mu ma bërëni me divje të këti. Po, jo, po, jo. Ti ke bërë sa divje të këti. Unë kam bërë në vitën 1976, jam lirën 79. Edhe njëherë, zotri. E qove kërkesë në post? Po. Posta në cilin institucion e dërgoj? Gjion. O, zot. Po, në cilin institucion më inderuar? Po, hap pra tani se më më plasë. E kuptova pra, po se ke qartë. Pa tjetër që e ke zotri, sepse për sa kohë ti ke bërë kërkesën, posta nuk e mori kërkesën pa adresë dhe e çoi te ministria. Pra ti e ke çuar te ministria, dhe ministria ka kthyer përgjigje që ke 2 vjet. Po. Po, emrin si e ke ti? Ndufrok Doda, fshati Gjizan, 1956. Si e ke ndue? Ndufrok Doda. Okej, okay. Mirë, të falenderoj shumë për telefonat. Do të kam bërë të Vila Zogut, jam lirur të përdojnit, kam qenë 3 vjetë. E kuptova. Okej. Okay. Po, mujtë... Do pysim. Falimderit për telefonatën. Do shkoj me tjetër, mirë mëgjes, për shëndetje. Gati... Po. Gati për shëndetje. Për shëndetje. Jam Gjana Berati. Po. Interesant për... Edhe për babajnë e për mamanë. Babaj është 73 vjeqë. Po? I kam baruar kartë e identitetit. Edhe pasaporta. Duhet të nëzirin kartë e identitetit apo për vetën pasaportën? Kartë e identitetit, ju nëse marrë shërbime me kartë e identitetit, duhet të nëzirin edhe njëherë dhe nuk do aplikojnë më. Duhet, e? Po. E, se për mamanë e dimë, se jasë 97 vjeqë. Të dy, edhe babaj edhe nëna dhe... Babaj është mbi 70 vjeç, nuk do ta... Është 73. Ne kuptova. Duhet ta bëjmë patjetër. Duhet ta bëjë? Po. Po për në Greqi, Klodi. Me tampon. Këta që janë në moshë madhe? Me tampon. Me tampon, eh? Mhm. Po certifikata e vaksinimit duhet? E keni online, e keni te Jelbenia, nëse e kanë bërë vaksinën, nuk duhet, por e keni. Po, e kam bërë qitë të dy. Okej. Okay. Dy e dozët. Po. Faleminderit, kërështë. Faleminderit juve, qofshi mirë, ditë mbarë. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Po, urdhoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Flisni, zonjë, ju dëgjoj. Ju nuk të ndëgjoj unë. Po, ju do flisni kështu që... Nuk të ndihem nga Merdi, nga Rësheni. Po? Bashkia Rësheni, që te kom marrë nga javë, kom marrë për ujtë. Së nga arë kërkush këtu, me nga për ujtë asë për gjanë. Mm-hmm. Tokën nga kanë marrë, ujtë së nga bjenë, si në kje punë. Po. Po, qëfar problemi ka të zëmë? Po punohet, qëfar ndodhë? Ha? Çfarë problemi ka? Po, se uji kalon për prosek, po ne nuk na bjen e kam 5 metra ke porta ujte, nuk kina ujë. Si ja bën ju ku mbushni ujë? Ku kalon për prosek uji vën qendër ujte e kena jo 11 prosekun lagjën e port prosekut çka ujë. Po si ja bën ju ku mbushni ujë? Së di që të bëjmë na. Shkojmë në kes, nuk na përgjigjet thonini jashtë ato planit të ujt. Po ku mbushni ujë pra në këto kushte? Ku mbushim ujë? Mbushim pus, po të ukre pusi. Po të ukre pusi që kemi një gjallë, kemi aso berre, që aso ushe lope, duhet 300 kg ujë në ditë të to. Ujë ato, pusi ato, së të rashej, se më rashej, shtën pusi, po së të rashej. Kuptova. Që të bëjmë? Sakrificë. Në kësë sëtë, ku shrej pa ujë sëtë në këtë farvaku? Po, si do më sot. Nuk ka një si, se nuk puna se në tu ka kalu për prasek ujtë.
Po, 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 e dimë. Po, ne është në oficina demokrata, ku e ti unë shekën? E kuptova. Shpresojmë që të zgjidhet, faleminderizojmë për telefonatën, shkojmë me tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Përshëndetje, Kloti. Përshëndetje. Shikoj, të gjoj këtu që ankohen shumë, unë jam vetëm banor i Durrësit. Dhe gjoj që ankohen shumë për ujin. Por, dakord, ankohen, po, ta, a të gjoj në ta që qërë sot kryeministri që është problem që ujë jam deficita ta, edhe pos paguava unë, tjetit paguajnë 5 fishin eve. Atëre, pa të... afrofera, që është mund t'i lajmë borgjët e shtetjet e nuk më tua? Mos e justifiko situatën pa lidhje se s'është argument, kjo e para. E dyta, nuk ka abonent që s'paguajnë ujë dhe energjinë elektrike, mund t'kesh shumë pak, sepse në momentin që nuk paguajnë të pritet lidhja. Jemi dakord apo jo? Ne po paguajmë nga 2 fishin, nga 3 fishin. Dëgjoj pak, dëgjoj pak tani. Këto debit dhe të tjera që thua ti nuk kanë ardhur si pasojë mungesës pagesës nga ana konsumatorëve, dakord? Po. E pra. Kështu që kjo nuk ka lidhje fare me këtë, me mos pagesën, sepse gjithë e paguajnë. Jo, ne po na vjen 2 fishin asaj, ne s'ku kemi lavazo. Po pse e thua atë? Ne jemi pensionista. Pse e thua? Pse thua atë që nuk paguajnë, pra? Po pra, sepse ka borxhe të ushqyesit, ndaj kemi ka borxhe. Po nuk i ka borxhe nga mos pagesat e konsumatorëve, dashur. Këtë po them. Po pra, nga ato që janë të aftë vetë pra i kanë lënë ashtu. Jo, pra, jo. Jo, jo. Nuk është në borxhe për shkak të mos pagesës nga ana e konsumatorëve. Është për arsye të tjera, i nderuar. Po kush është atimi? Një kërkesë bëj të ujësielsi dhe ja usilin arsye se cilat janë. Po mirë. Dakord? Faleminderit. Qofshi mirë. Shkoj me telefonatën tjetër në 04-244-720-069-670-24. Përshëndetje, Klodi. Alo, përshëndetje. Se unë bi vendosë. Të mora në dijen telefonën për masën e pensionit në Patosi. Aha. Edhe ka bëjë kërkesë i së shesë të janë zhjën në korrik të 2000, edhe së mua asimu përgjigje. Qërë përgjigje? Kam bëjë kërkesë për masën pensionin, 36 vjetë, 7 muaj më ka dalë 2000 lekë vjetër. Kërkesë të i së shëja, ke borë për këtë? E kam bëjë. Kur? Të i së shëja kam bëjë për aty në Tira. Përgjigje ke marë? Jo, pra. Kush jeni ju më po emri? Emri? Mirtezaja Shar Faslije. Po ta dinin faktin që është tek. Më jepi numër telefoni Mirteza, lutem, se nuk e pas, nuk e pas kam përgjigje. Prit pak. 069. Një moment vetëm. 069. 45. Mhm. 73. Po. 463. 463, ha? Po. Okay. Po shumë më dërgoj një mesazh. Të falenderoj shumë për telefonatën, dhe të urojë gjithë mira. Ditë mbar. Telefonata tjetër, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Ti dëgjova? Urdhëroni. Ja. Alo. Uleni zërin e televizorit se dëgjojni dy herë, ju lutem. Po shkam televizor. Atëherë flisni. Flisni. Flisni, ju lutem. Jo, unë kam një problem. Po? Problem e kam një dy kërkesa. Të tu në vorë, qatë në vorë, të tu në vorë, po të kosë me ngurime shoqërore, me pensionet, kundan pensionet, aty, dhe të një skandali matë. Që, aty vinë shumë njerës, të vëndë e nuk kanë ku udhe në kurime, po rinë gjithë më këmbë. Për ku? Për ku the edhe njëherë? Po problemi është këtu që vinë qatarët, u japin lëkë. Grave që ndajnë pensionin aty, duha të marrë 5 gjitë ose një japë për para, ose një muaj 5 gjitë për para, po pra. Këtin lëkë në librezë, e pensionin të japin atyre dhe marrë një asërave. Ato janë majmur, ato, sa nuk ka ku dvejnë ma. Se, që janë në dikasere që punojnë me lek, ato vjithë të rinë një vitë që majmë në shumë dhe janë të me leka. E në pensionisti që marrin pensionin aty, që janë 300, 500, 1.000 lek e posë në qalë, asë betë qalë që ta kse në leka. Asë të punë të vitit nuk i vëndë për t'i marrë. E para. Po? E gjitha, po të skosë në autobus, në avora në Tiranë, në Kasarje, tutje, të vetë,
buqet autobuzi, presin, mbledhin posagjera ta lin me minuta, me një qerekore, 20 minuta, ose me këtë të kamëzës, problemi mati, njësi qa me këmë të futin aty dhe atë kush tuk e hapë gojën. Ta kanë debatuar një ditë me një, me faturinon edhe me një që asu biletat, kërëllo biletat e rekë fatë bëmë. Më thotë mua thotë të mospojë, thotë do të masë të nxërës. Pri asa thotë të të si për tokë, që unë pensionistë. Logaritë, po pra merë edhe ty. Më thotë mua këshu. Qudi e madhe. E si problem shumë i masë. Qoftë pensionet, qoftë edhe merë ato buzat e vodës. E drejtë. Faleminderit shumë për denoncimin, të uroj gjithë mirat, ne shkojmë në hapësirën e fundit publicitare dhe rikthehemi pas pak në pjesën e katërt të misionit. Jemi rikthyer në studio në pjesën e katërt të fundit të misionit, ora 8:30, 04-2344, 720 dhe 069-670-24. Alo, përshëndetje. Qo disini, mirë? Mirë, mirë. Jam një banor në një fshat i Beratit. Po? Po ka një dy vjetë që unë kam bërë një kërkesa dy herë telefona. Ku? Kam bërë dhe një kërkesë në statusin tuaj dhe Instagram edhe në Facebook. Për? As jam kontaktuar në asnjë rast. Për qëfar, më thuaj, ma kujto. Kam bërë një pronë në viti 2000. Ja bleva njerit në regullë shtetërore. A i kështë pasur të privatizuar në shteti. Mm-hmm. Mu dha një dokument nga skrapari, se dokumenti të regon të që objekti ishte skraparit, ndërsa certifikata duhet shmerë në Berat. Po. Kur edhe në Berat marë certifikatë, në thonë nuk në kanë arë dokumentat, nuk e njojmë si pronë private, e njojmë si shtetë. Dhe kështu më kam betur, më kam këtër një përgjigje që duhet të sjellësh dokumentin deri në privatizim. Ku ta gjej këtë unë si qytetar i thjeshtë, si bler si tret? Po pra, po, në momentin kur ti e parashtron këtë mungesë të këtij dokumenti, kam përshtypjen që duhet të ketë ndonjë aneks tjetër për ta zgjidhur. Dhe çfarë ju thon kur ju tregoni që tash më thotë se do të shkatë sinjerisë duke marr 2 vjet ajo dihet. Është një mungesë rezultati. Dokumentat më thon në skrapar janë nisën Beratit. Pra Berati e ka dosjen e këti objekti, që është privatizuar. Po se ku ka mbetur në pato zgeqet e kadastrës Beratit, në kjo nuk djetë. Mille dhe sa afrën i bisedova me Qëravodon, thonë, kështu ka mbetur, ata i duan dokumentat plotar, ne e quar. Po mima, e kuptova, edhe njërë... Dhe jemi gjeshtë persona pronar në atë objekt. E kuptoj pra, po shiko tani. Në momentin kur ju, në institucion, po, thoni që ne nuk e kemi të mundur dhe s'kemi se si ta sillim këtë dokument, çfarë përgjigje ju japin? Thonë ne kjo na duhet, si kadastër kjo na duhet. Po nëse pra nuk e keni? Edhe në bashkisë tonë ta merreni. Çfarë dokumenti është ky? Nuk kemi keni. Çfarë dokumenti? Çfarë dokumenti është ky? Ky është dokumenti vërtet ton, origjinën e kësaj prone, deri në ditën e privatizimit. Do më thënë vjetërsina. Po ekziston ky dokument? Po ky dokument është ndërtimi 63-shit, se është i uzinës Poliçanit. Nuk dish të them. Atëhere, prit. Tashi, me qenë se ju kini, them komunikim me sa kam dëgjuar. Atëhere, si... Me kadastrën. Një sekund. Kurdo. Okej. Okay. Po e bëj unë një telefonat me që se më ka marrë gjithë mozot i lame, po e marrë unë live. Po. Shalam përgjigjet. Besoj po. Si është dokumenti edhe njëherë? Dokumenti përgjigja që mi jepet. Jo, dokumenti që kërkohet. Është kërkohet certifikat pronësie. Dokumenti që ju kërkohet nga kadastra, për cilë. Unë kam një dokument. Alo, zot i lame, përshëndetje. Të kërkoj shumë djes, por jam në një vështirësi përgjigjeje. Nuk do ndodhë më që t'ju marrë sërish, po... jo, se s'dua që ta kthej në kështu pastaj në tradit, që mos dalim edhe nga formati. Një zotëri që kam tani në telefon, më thot për një dokument origjine të vjetërsi, të origjinës së pronës, për një objekt që është bërë në 63-shin, apo jo, zotëri? Po. Në 63-shin, dhe këta nuk e disponojnë. Më kupton? Edhe në kushtet kër unë i them që
në momentin kur në kadastër thoni pikërisht ato që ne nuk e kemi, nuk e disponojmë për arsye ndryshme, nuk e di se çfarë. Çfarë zgjidhje ka në këtë rast? Pra çfarë duhet bëjnë? Këta janë 6 persona. Ta kash timë thonë nuk kemi asnjë letër që shtëpia është jona. Po, nuk e kemi dokumentin që vërteton origjinën e pronës të 63-shit, ne nuk e kemi thonë. Më ka marrë disa herë dhe prandaj jam gjetur në vështirësi për këtë rast. Po, nuk e kemi. Do të thotë e kanë pasur dhe e kanë humbur. Më thuaj zotri, po. Vërteta është kështu. Dokumenti është në qytetin e Çorovodit. Është në Çorovod dokumenti, po shkoni merreni pastaj. Po jo, Çorovodi thotë ja kam dërguar zyrtarisht Beratit. Kuçova thotë ja ka dërguar Beratit, po ti s'pa the këtë. Po, sipas ndarjes territoriale. Po në rregull. Po në rregull që nga pastaj. E po Berati thot nuk e kam këtë dokument. Po, o zot, Berati thot nuk e kam, nëse. E përgjigja është me shkrimë. Prit një sekondë zotri. Sot shpesh nuk e kam, një minutë. Po më thuaj. Berati ka ligur hipotekën në 97. Ka ligur dhe arkivin për më tepër. Do të thonë e çuan punën e mbyllën ciklin, nuk janë ndonjë gjë që mund ta. Dhe tani vin vërtet. Po çam përgjigje e parë që të vjen në mendje është të thuash po kokën tanë se vetë do të tani çka kërkoni nga unë. Po pra, çfarë bëhet tani? I bie. Po për këtë saj, se kam pasur dy raste me cikilla me Beratin dhe më duket se mbaj mend se ku kishte vajtur një kopje e arkivave të këtyre ishte në anë Elbasane, nuk e di dhe prapë edhe aty nuk e gjetëm. Ka qenë sërrika. Në qofë se nuk ka asimë më një provimi, du të bëjme me vetim gjykate. A e shumë. Do hapi gjysh. Po. Dhe do mundohet gjithë tani, më rrëzon. Po. Mu nuk hirë një, kadastra nuk lëshon tituj, registron tituj. Po, e sakt. Pra ti shkor me një titull, kam të titullet, ma registron. Dhe unë e shumë që është regjë, titull, ta registron. Ti nuk mund shkosh me duar në qepa, ki kadastra, të drejtë. Po. Po. Do të gjesh me gjykatë, do të gjesh me dëshmitar, do ka gjithmonë një mënyrë për të prodhuar titullin. Por kadastra nuk prodhon titull. E di, e kemi thënë, është institucion që nuk zgjidh probleme, por regjistron titull. E drejtë. Okej. Okay. Faleminderit. Faleminderit shumë. Gjithë mirë. Atëherë besoj që e morët përgjigjen apo jo? Jo, nuk kuptova dot. Atëherë, dokumentet në hipotekën e Beratit janë ndjekur në 97. Po. Më kupton? Dhe në kushtet të tilla do gjendet përmes një vendimi nga ana e gjykatës, dokumenti që ju kërkohet nga kadastra, sepse atë që kam thënë edhe unë shpesh, por që ma konfirmoi edhe drejtori përgjithshëm i kadastrës Ardan Lame, që kadastra është institucioni i cili nuk, domethënë, regjistron dhe nuk zgjidh probleme. Jam i qartë. Dhe nuk prodhon. Unë këtë kam dëgjuar, po. E pra. Domethënë kjo të zgjidhet përmes vendimit të gjykatës i dashur. Ju të gjashtë persona që jeni aty duhet i drejtoheni gjykatës në mungesë të djegjes dhe të domethënë të mos pasjes së këtij dokumenti. Po mirë, unë po tash i bisedoj. Në qoftë se në kadastrën e Çorovodës do ketë një original tjetër. Nëse do ketë tjetër, ajo pastaj ju shpëton patjetër. Sepse e kishin ata ngarkim, çu kaloi në një rrit në tjetër në objekt. Nëse Çorovoda ka çuar në Berat. Në Berat janë ndjekur, sikur do të tha edhe drejtori përgjithshëm. Nëse në Çorovod ka një dokument tjetër. Ja, unë të kujtoj edhe një moment që dhe e shankuar një sërriku, se nuk i gjende dot në Elbasan. Dokumenti kështu ka qenë. E kuptova. Dhe të njëjtën problem kemi edhe neve. Pikërisht pra. Po unë di se kjo zonë kadastrale ishte e Çorovodës i ka kaluar Beratit. Po pra, dhe në Berat janë ndjekur, e morë këtë përgjigje. Po, kështu. Tani ju shkoni edhe një herë në Çorovod, pyesni nëse ka një dokument të dytë. Original për ta çuar atje. Në të kundër, pastaj do t'i drejtoni gjykatës. Ju faleminderit. Edhe juve. Shkojmë telefonatën tjetër, ndjesia zgjatën pak, por ndonjëherë. Jo ndonjëherë, po janë çështje të cilat ne shpesh jemi në vështirësi për të interpretuar juridikisht, sepse jo vetëm që janë specifike, por unë s'dua që t'i jap informacion të gabuar. Shkojmë telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bebe. Urdhroni. Me Klodin po flas? Po. I kanë dorëzuar gjithë dokumentat për pension, mora librezën pas dje. Po? I plësova të gjitha, pagova 37 vite e 4 muaj. Edhe pa kam paguar me 700 camije. Kur vete pas dje, në librezën më shënohet 37
e një muaj, tre muaj mangut. Në që se mundet më sjarosh, si do të bëj, e pse nuk thanë ata që ke munges dokumentacionit, po më thanë që kështu i kanë gjithë sistemi. Qëfa do të bëj? Po të kanë dhënë një zgjidhje, po jo? Jo, pa dhe isha, isha në gocë atje. Qëfa do të bëj, ku të ankojmë? Kështu e kanë gjithë sistemi. Nuk më thanë që ti se ke paguar. Që i thashtë unë, para një muaj gjysë mi thashtë. Qëfa më duhet, sa duhet paguaj, thashtë, kam paguar 4 vite, 4 muaj. Sa i binte. Unë thashtë, po thashtë, u kisha paguar a një muaj me shumë, thashtë. Thashtë, ti më thashtë, kështu e kanë gjithë sistemi. Qëfa duhet të bëj? Më ndimon dhëtë? Më... Se pa si... shikoj që po ndimon shumë njerës. Si e ke emrin? Bajram Muqoli. Po babaj, Bajram? Abidin. Okej, okay, të pyesim. Më vjen në se kanë shënuar edhe këtu e një muaj, e katër kam paguar. I kam gjitha fotokopjat. Gjithashtu është që ti çojmë në një vend. Po më ndihmove, faleminderit. Okej. Okay. E thjesht, kjo është. Shumë faleminderit për telefonatën, do përpiqem që të kemi sqarim për këtë. Gjithë mira, shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo. Urdhroni. Alo. Alo, mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Alo? Flisni, ju lutem. Faleminderit. Si faleminderit, flisni. Alo? Po. Alo? Po. Okej. Okay. Shkoj me tjetër, e kemi? Mirëmëngjes. Yes. Po, mirëmëngjes. Si jeni? Ku jemi? Ja, këtu, gjitho ka është. Në bazë. Në bazë, bazë, të familja. Këtë duhet të theja për ditë shka. Nëse ju kujtojt e kam përmendu një herë për lekët e këtyre të ishte për ndjekurve. Si rast, kam full edhe me zëtë në Ali Emini, a i më shpjegoj, do më thamë, për pjesën që nga këtë nga ne nuk është. Por nuk e kuptoj, me këto emat që dalin, edhe gazetat të cilat i nxjerrin, heri kanë të plota dhe heri jo. Shkon për gjithë dokumentat që kërkohen aty, dhe ende dhe tani, vetëm e dy këste të marra, këste të tretë jo. Ja shpërnda di kësa këste rrë... Për qëfar është kjo? Për qëfar është kjo pages me këste? Është kjo lekte ishte për ndjekurve, trashëgimtarët e këtyre, që marrin. Janë fëmijët e... ishte për ndjekurve. Kuptova. Ta bërë bugë në, nuk e di, ka që në spaq më duke, po që lidhe, po që lidhe ka me zotin Emini kjo? Jo, e pyeta për ta... E pyeta për kuriozitet? Po ka, për qëfar përfiton dhe me ta si pension, a përfiton dhe qëka si pension, edhe ma shpjegoj dhe me thëmë, kur ka qenë në, po në një emision që kështu, dhe sa, për këto lek, dhe me dhe pjesa e kësë e vetë, kësaj është vetëm kësë i dytë, dhe nuk janë dhënë kësë të tjera. Nuk e di se qëfar, i shkon me dokumentat regullë, i dërdojnë se që kërkon, ajo, zyra aty, dhe këta sërish, asemën kam zjerëve. Ti për këj ke, për këj ke? Janë këtu banor, është banor këtu. Banor këtë i zonë. Në këtë ta. Po shiko se si, do më thënë, mënyra se si është proceduar ndër vite përsa i përket është përndarjes së kësteve për ishte për ndjekurit trashëgimtarë dhe më radhë gjithë ata që përfitojnë, ka ndryshuar thuajse çdo vit. Po themi, ëh, ndoshta një herë në 2 vjet apo një herë në vit shumë si ka. Dhe aktualisht informacionet që un kam është duke u punuar me ata që e kanë vuajtur, dhe që janë të pakt në fakt. Ndërsa në rastin konkret kemi të bëjmë me fëmijët apo jo? Po, është vajza. Nuk kanë marrë asnjë këst. Jo, ka marrë dy këste. Më përpara nuk i nxorën probleme me dokumenta të rregullta. Po pse i kanë nxjerr probleme tani? I kanë nxjerr probleme tani? Po, po, për kësin e, këto, kësit të tjera, kësin e tretë nuk e kanë dhënë. Janë diku, si qëta ajo, janë diku 10 milion lekë. E kuptova. Plus e problemi tjetër që ajo, pa, është se këto lekë të cilat i kanë kaluar në bankë, të dy kësteve, ajo nuk mundi të rheqë, sepse, se që ishtë atë banka që i kanë kaluar lekë, i kështë rënë që nëse të rheqë këto, do dërzojmë dokumentat nga e para. Do më thënë lekët i ka të ngrira? Lekët po, edhe i ka lekët e ngrira, kjo. Po që lidhe ka, nuk bën sens kjo? Kështu i tha, tani, më kështu më thot, kështu të them. Mi dërgo të dhënat në mesazhe dhe. Okej, okay, të kuptoj, do t'i marrë dhe do t'i... Okay. Edhe njerë, sëri, do t'i marrë të plotë, do më thënë, emër mbi emër, emër e babaj, dhe t'linja, dhe t'i dërgoj. Shumë falim derit, për telefonatë të fatos, qofsh mirë.
Shkojmë e tjetër telefonat, jemi 10 minutat e fundit, mirë mëngjes, për shëndetje. Alo, mirë mëngjes. Po, mirë mëngjes. Po? Më dëgjon? Po, po, të shumë mirë, madje. Të kam marrë para disa ditësh. Por? Quhem Siri Mezin Shehu. Kush? Siri Mezin Shehu, me numër telefoni 186 në fund. Por, çfarë problemi, Siri? Për punë pensioni. Mari kujto pak. Urdo? Mari kujto dhe njëherë, të lutem, Siri. Atëherë është e katërta herë po të marr. Faleminderit për telefonatën. Kur si e bezdis, si jam bezdisur unë që e marr katër herë, e bezdisur ti. Bëj letër një SSH i dashur. Gjithë të mirat. Shkojmë me telefonatën tjetër. Tani shikoni, më fal, mos e fusim në linjë telefonatën. Një lloj prepotenca apo mënyrë komunikimi nuk ka lidhje, ka një gjë. Unë nuk jam arkiv këtu, as i shtetit, as institucioneve të caktuara. Dhe kam poshtë një sirtarë me regjistrat përkatës në të cilët janë shkruar emrat tuaj dhe kam me një kështu përgjigjen. Edhe unë duhet të adresoj një institucion përgjigjen, problemin, shqetësimin apo pyetjen që ju keni. Dhe deri në momentin që përfaqësues të institucionit mua më japi sqarim apo përgjigje, unë ja u kthej. Kjo mund të zgjas pak. Dhe mund t'ju detyroj që ju të merrni 4 apo 5 herë në telefon. Po, unë s'ju kam asnjë borxh që të më kujtoni që të kam marrë 4 herë pse s'më ke kthyer përgjigje, sepse këtë ne nuk e kemi detyrim ligjor, ne kemi detyrim mediatik. Po patjetër që e kemi marrë përsipër, por në momentin kur marrim pastaj përgjigje që po kam kaq kohë, po pse s'më, kjo është e tepërt pastaj. Mendoj unë ndoshta kam gabim, por kështu funksionon. Shkojmë me telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Flas me Lucia. Edhe një herë nga flisni? Nga Lusja. Po. Ta si unë do të pyse këmë opërmin time, e kam të smur, ka bërë ndërlirje në zemër. Po. E ka vendos stenda. Unaza, i thonë. Me amë këshuja. Edhe është në moshën 62 vjeqe. Dhe doli në dhimë sociale. Po. Kemp. Dhimë sociale. Ta si do në të listet në to që ka punuar, vjetërsit e punës. Po në Berat ishin djegur shumicat, nuk kishte. Edhe a që duhet në 13 vite punë. Ta shi, këtë ndimën sociale, nga që është smurë, se a që ka një vit, mund të apërfitoj, të ambaj për tërkohën? Këtë duhet të shkoj në emer nga bashkia, po jo? Kam vajtur të bashkia, e interesuar. Sa thonë që e mbanë? Sa thonë që se mbanë? Të shërbimi social, zonë, jo të disa dhe disa. Të shërbimi social të shkoj edhe, atje ja japi sqarimin juridik se si është. Dakord? Shumë faleminderit. Edhe ju faleminderit, qofshi mirë në ditë të mbarë. Presim telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Folëm para pak ditësh. Për? Ja nga bashkia me Mariaj. Edhe kemi një problem. Kemi një njeri të smurë, nuk ka marë, kemi përbën 6 muaj. Do më thënë, ka dalë në kemp dhe nuk ka marrë kempin, apo ka aplikuar dhe s'ka dalë përgjigja? E ka aplikuar kempin dhe metë regullisht, e po bën 6 muaj, që ka mbyllur para janarit, kure mbyllur atje dhe s'ka ardhur kempin. Ka rifreskuar dokumentet dhe s'ka ardhur përgjigja? Ja, kuptoj. Po. Duhet të presë përgjigja, zotri, sepse atje ka radhë shumë, dhe regull, e vetëmja përgjigja që ne kemi marrë është pikrisht kjo që po t'japun ty. Regull, që mua s'më duke normale, por s'kem që bëjmë. Shkoj me telefonatën tjetër, mëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem, alo. E fundit, alo, përshëndetje. Mirë, shkoj me tjetërën. Alo, mirëmëngjes. Alo. Ishte gramar një në zakonës me ajo. Personja. Personja. Alo, përshëndetje. Alo. Ule pak zërin televizorit se nuk të dëgjoj fare, të lutem. Po dëgjona dhe? Jo, nuk të dëgjoj, po ule zërin televizorit, të lutem. Aj. Alo? Alo? Okej. Peser. Po, e kanë derin 10 këta. Edhe 4 i thashun, te ke 10-a e mbylli. Nuk prith. E di. Mirëmëngjes telefonata.
Alo, përshëndetje. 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 Përshëndetje, një bisedë me Klodin do të bëj. Bashkë jemi, flisni. Bashkë jemi? Po. Klodi, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Si jeni? Mirë, mirë. Unë... Alo. Po, po, ju dëgjoj, zonjë, flisni. Flisni, zonjë, ju lutem. Po, flasë. Po, po, flisni. Falemderit. Po. Jam nga rreth i Lushnjës. Mhm. Edhe jam pa tokë. Kanë të drejtë me japin... Me japin kështu për tokë më ata? Po duhet të shkosh në bashki, zonjë, për të aplikuar. Për dhe? Duhet të shkoni në bashki për të aplikuar, them. E po... Ose në njësinë administrative. Si? Shkonit e bashkia, shkonit e bashkia zonjë, ose në njësinë administrative, nëse nuk jeni në bashkinë e madhe të zonës. Faleminderit juve, qofshi mirë, presim telefonatën tjetër, jemi në 5 minutat e fundit, kemi. Alo? Po, presim, hapja rrugën. Përshëndetje, këtë. Përshëndetje. Alo? Urdroni, mirëmëngjes. E kam fikur radion edhe ju dëgjoj shumë... E dim, ndoshta ka ndonjë problem me mikrofonin, po urdhoni, flisni. Unë desha vetëm të përshëndesja, po që se isha telefonate fundit, desha të ndrylle vetëm që je gazetari me i mirë në bot, do me. Në bot jo, po. Ajë po e marrë në Shqipë. Bëjsh aka. Shumë falemderit, do Klodi dhe rofshi një mon njëzë. Falemderit juve për vlerësimin dhe që në ndishni. Gjithë mirat. Shkojmë me telefonat tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, përshëndetje. Alo? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhroni. Urdhroni. Po, flisni juve. Disponoj një dokument hipotekar. Hipotekor? Hipoteka. Po. Këte nuk mund të asiguroja në konkurisi komisionet. Por? Që ndanë togën. U lishen më mirë. Mi po u lishet në Berat, në Vlorë, në Elbasan, u dhanë di bazë vëndimeve të veçanet i e peshin ish pronarve. Po, vetëm pak shkurt se jemi në... Po, po, po. Në minutat e fundit, po. Edhe më në fund u gjetë dokumenti në 2015. Duke krasuar dokumentit, zona ku ndodhet ulishtja e trashëguar e prindërve të mi, është shtet. Tot në hartën katastrale e shtet. Po. Tani, unë disponoj dokumentin hipotekar të marrë nga hipoteka. Në shumë akoma. Bej aplikim dhe nuk ma pranojnë këtë dokument. I them, atëre, me qëfar dokumenti keni juve, si shtetë, që e zotëroni këta? Po. Nuk mi e për përgjigja. Dhe më ngellet shtetë, kur unë ndërko, kam dokumentin hipotekar të nxjerr po nga ajo zyrë. Në emër të kujt është prona, zotëri, që të pyesim? Kurdo? Në emër të kujt është prona dokumentit, lutem? Si Pushi, familja Pushi. Kush? Familja Pushi nuk na hyn në punë, se na duhet emri. Po. Emri i personit, të lutem, pak shpejt. Taqi Nasi dhe Mihali. Pushi. Të dytë Grigorit. Okej. Okay. Mirë, faleminderit për telefonatën, shkoj me tjetrën, ndoshta të fundit për sot. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Doja të flisja për këto të përndjekurit. Pa tjetër. Flisni. Ala nuk e kemi marrë këtë këstin e katërt. Mm-hmm. Dhe më thënë, që po bëhet me neve? E dizojnë, të tjerë s'kanë marrë këstin e parë, s'kanë marrë studentin të tretin. Mirë që prindrit nuk e gëzum, për të faktën të arrisim të marim ne. E drejt është, në fakt duhet kështë të përfundur. Normal se është shturp i Zotit. E kuptoj, patë. Tjere t'i kanë marë, ne ala, nuk arrit të kuptoj. Po pra. Kur dojë marim ne, kur desim ne? Të drejt keni zonjë. E Zot në arruj për Zotin,
është turp, nuk arrit ta kuptoj, domethënë kemi bujë të zi të ullirit në kohën e Enverozës. Dhe neve akoma të përndjeku politik që ndrojmë. Po pra, asë lloj të drejtë nuk kemi. E kuptova. Mirë zonjë, shpresoj që të mbyllet sa më shpejt ky proces. Unë falenderoj për telefonatën. Shkojmë këtë herë me telefonuesin e fundit për sot. Mirëmëngjes, e kemi? Jo, do presim pak çaste sepse jemi gati 2 minuta herët me kohën televizive. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Po. Po, flisni. Flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një herë. Jem një zotëri nga fshati Ursek. Po, urdhoni. Kam një top tokët të më kodrë, përmban një depo ujë. Mirë, për të kësi që dokumentin së kam, dhe kese kam një le 25 ronjë u dhe do më prisën. Si t'ja bëj? Ma zë gjithë s'ke rizunë, nësë s'ke një dokument? Po, ku shetë ti e? Si? Ku shetë ti që fletë? Po, kë kërkon, zotëri, se ju që i keni rënë numrit, besoj që kërkoni ti. Po, kërkoj të numë që janë shtu që fletë e i zotëria në telefon të. A i zotëria është pra? Ose në gjoj fare dhe. Atere, nëse nuk e dokument, nuk e se qëfar bon azja. Ashtu, a? Po. Se kjo përgjigje e bët. Po, qëfar përgjigje do pra? Mirë, të falem dirit. Po, a ke dokument, o zotëri, se ju jeni vërtet që diqo. Më falë, a keni dokument? Unë në gjoj për dit, ti më dëgjo mua për ditë, po. Për... Shumë shpejt. I dashur, më dëgjo pak, më dëgjo tani se është çudi e madhe kjo. Më dëgjo pak tani, të lutem. Nuk dëgjoj fare më burr. Po përpiqu të më dëgjosh pra, çfarë them unë? Shiko tani. Po. Kur jepet përgjigje për një pyetje që bëni ju, po. Përgjigja ndoshta mund të mos vi për shtat ty zotri apo të tjerëve, po kjo mua nuk është se më hyn në punë në kuptimin e drejtë për drejtë të fjalës. Unë ja përgjigjë se si është. Nëse diçka e ke pa dokumente, nuk përfshihesh në përfitimet të përcaktuara sipas ligjit dhe në të njëjtën mënyrë si përfitojnë të tjerët që e kanë me letra. Më kupton, kaq e thjesht është. Dëgjoj. Jo se dua unë. Jo, vje keq, po, jo, kam shumë respekt. Falenderoj për telefon. Okej. Okay. Shumë faleminderit për telefonatën ju dhe gjithë të tjerëve. Ne kemi mbyllur edhe për sot emisionin. Bashkë takohemi në lajmet e orës 11. Qofshi mirë. Ciao.